Mirëmëngjesi sërish, ne jemi rikthyer në studion e ABC-s mëngjesit dhe pas guzhinës do të flasim në këtë moment për disa këshilla se si mund të nisim një vit të mbar. Më tepër se sa një vit, se viti është goxha i gjatë, si ta nisim nga dita sa më mbar, që të na ecin kështu ditët me radhë, pastaj muajt dhe kështu viti. Dhe për të folur për këtë kemi motivuesin Eglent Bici. Mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Super mëngjesi. Super mirëmëngjesi. Do të thënë ne nisim që në fillim me këtë dozën e pozitivitetit me. Pse jo? Je i qeshur gjithkohës? Jo. E karikoj veten time, pra kam unë ato 5 minuta të mia, po vetëm 5 minuta janë. 5 minuta, po si ja del, se ka njerëz që, për shembull, unë, situata shumë të vështira mund të zgjat shumë në kohë, gjendjet e mia të zymta, inatet, sherrat që mund të kem, gjendjet e vështira, nuk më zgjatin 5 minuta. Okej, ai zgjidh pastaj. Ai zgjidh. Po. Këto situate vështira, këto streset, këto inatet, në fund fare, a mbyllen? Ndoshta jo, por kjo periudhë e gjatë të menduarit më bën që të shkoj drejt një zgjidhje. Po, pa tjetër, pa ma shkon të kjo zgjidhja. Kush të ndimoj për të bërë këtë zgjidhjen? Unë. Okej, çfarë të kushton ty që ti e gjete vetë zgjidhjen, ta afrosh këtë kohën nga një ditë, një javë, ta bësh gjysë dite, ta bësh një orë, çfarë të kushton është? Po kaq me buton mund të jetë që ti e detyron veten që okay, mos. A e bëre ti këtë zgjidhjen? Po, po e bëra për një kohë shumë të gjatë dhe duke kaluar disa filtra. Patjetër, por këto filtrat përse ti i kalove me veten tënde? Nuk të ndihmoi asnjëri tjetër apo jo? Pra çdo gjë nis nga vetja. Ma the ti, nuk ta thash unë. Pra ti the që e zgjidha vetë situatën. Mora një rast, një shembull, një diçka për ta ilustruar. Zgjidhe ti këtë situatë apo jo? Po. Çfarë të kushton ta afrosh të kohën? Së lë inati, së lë nervat, për shumë? Qëfar të bën ty që ti ta lësh inatin të dominoj ty? Se kam provuar. Pse aq më i fortë është inati se ti? Nuk e kam provuar atëherë. Po këtë do të provosh pra. Po si mund të arrita bëj çdo njeri në mëngjes, kur zgjohet, që ti jeti karikuar, ti jetë sa më tepër pozitiv, kur çohet ka njerëz për shkakun që kanë marrëdhënie shumë të mira me gjumin, siç mund të jem unë që i kanë shumë të vështira zgjimet. Ti kur zgjohesh, si zgjohesh ndryshe nga tjerë. Se ti gjej subkonsciencës tënde. Unë çohem 5 e gjysmë çdo mëngjes. Po. Dhe patjetër, mbrëm fjeta në orën 1. Si mund të çohesh i qeshur në 5 e gjysmë të mëngjesit? Jo, nuk është se çohem i qeshur. I qeshur jo duke qeshur me domos, pozitiv. Dhe bëj atë ritualin tim. Pra çfarë un duhet bëj në mëngjes? Okej. Bëj dushin e nxehtë dhe dushin e ftohtë. Dush të nxehtë dhe të ftohtë çdo mëngjes. Se unë nuk pi kafe prej 6 vjetësh. E kam lënë. Për çef. E ke zëvendësuar me dushin? Me dushin e ftohtë, po. Funksionon po njësoj? Për mua është ndoshta dhe efekt më pozitiv se sa kafja. Pas dushit? Meditimin, bëj ca stretching, bëj ca ushtrime fizike, vetë lexoj gjysmore librat që un kam për të. Eglent, këtë e bën çdo mëngjes? Çdo mëngjes. Kjo procedurë çdo mëngjes çohesh, mediton. Pra un kam 2 orë në mëngjes i kam të mia personale, as të nuses, as të vajzave, janë vetëm të mia. Është koha ime që un përgatis veten time për të patur një super ditë. Kjo koha jote dhe kjo hapësira jote, po them, nuk ndodh në njërë që duke që më bërnda një shpije me antarët e tjertë familjes, që këto koha dhe hapësirat për plasë e mjeri tjetërin dhe ti bërë në një moment që të i kalosh situatën, po, mërzitër se të kanë zëmë tualetin, mërzitër se nuk gjenë një këmish, se ka episode tila gjdo ditë. Pa tjetër, po një moment, po duke uquar unë 5 e gjysëm, kur të tjertë janë në gjumë, jam vetëm unë. Ska asin tjetër, tjerët po flenë, duke gërhitu, atje, ndërsa unë jam me veten time, me kohën time, dhe bëj unë ato gjëra që unë dua për të përgatit veten për një ditë fantastike. Okay. Dhe nëse unë e karikoj subkonsciencën time, për të patur një ditë të tillë, e tillë do jetë dita. Pra je ti ai që e drejton veten tënde dhe ja dikton të gjitha ndjesitë. Mendjen time. Edhe se si duhet veproj gjatë gjithë ditës. Ti çohesh në mëngjes, çohesh 2 orë herët përpara orarit që ke për të shkuar në punë apo për të bërë punët tuaja të përditshme. Bën dush të ftohtë dhe të ngrohtë. Të nxehtë dhe të ftohtë. Mi, kjo më duket pak çmenduri ndonjëherë. Pse? Po si mund të bësh edhe dush të nxehtë edhe dush të ftohtë? Bas të nxehtit bëj të ftohtin. Çfarë bën? Pra ajo çka kafeina apo kafja, kjo droga kafe që ne pim, ajo bën që ty të shkoj gjak në indet fundore. Vetëm këtë gjë bën, asgjë më shumë. Ndërkohë që këtë gjë unë bëj nga dushi i ftohtë. Pra dushi i ftohtë nga çmoni indet fundore dhe zemra pompon gjak të indet fundore dhe unë jam super i zgjuar. Eglenti u zgjua, bëri dush të nxehtë dhe të ftohtë, hëngri, meditoi, lexoi, doli nga shtëpia. Sa del nga shtëpia për të shkuar te parkingu për të marrë makinën, i kanë ngërvishtur makinën. Okay. Më thuaj si mund ta ruaj unë gjendjen time të qetësisë në një moment kur shoh që më kanë ngërvishtur. Më ka ndodhur.
Dhe? Më ndodhi një herë tek shkolla e vajzës, se është fort. E hapi dikush derën dhe u gërvisht makina ime, dola, po e shifja dhe për një moment u mërzita, pastaj buthësjesha, erdhi ky zotëria, pa problem ta zgjidhim, ndërkohë që erdhi zonja dhe i thot zotërisë, s'ka gjë se kështu e kishte, pashun, thash, po, është e vërtet, ashtu e kisha. Po, boja e makinës tënde dhe zhdote makina ime. Dhe unë ndje keqja e shkreta, dhe, okej, u regulua, pra nuk pata gjithçka zjati, vetëm 10 sekonda. E gjithë ngjarja. Gjithë ngjarja dhe gjithë kjo emocioni negativ që unë pata. Pastaj ti pagove lekët dhe shkove regulove makinën. Jo, më tha, komunikuam dhe shkova te servisi ku duhet ta, ku ai njifte. Okej. Okay. Edhe u zgjidh kjo situatë. Ti shkon në punë, do të çosh fëmijët, ka super trafik. Ba. Nuk të vjen një bërtitur, një eshar në trafik apo një gjendje dalësh pak nga vetja kur dikush nuk respekton rregullat e qarkullimit rrugor. Maksimumi, un them fucking idiot, pra më është fiksu nga koha kur jam jetuar në Angli dhe nuk them asgjë tjetër. Kaq. Po kur dikush bëm, pse duhet ta bëj? Trafiku ndodh dhe nuk është në dorën time. S'kam gjë. Ti e ka qishet edhe në trafik? Jam kurioze. Po. Në ka gjithet, po. Vetëm, thëmë i pacin të gjithë shoferët. Kam unë ato momentet e mija, por për sëri është një moment që zjatë 5 sekonda, 10 sekonda, nuk zjatë më shumë, pra, se personi parë që unë, ti, neve, dëmtojmë, nëse mendojmë keq, nëse mendojmë negativisht, është vetja jonë. Tani, ne themi gjithmonë disa këshilla për të nisur një ditë të mbarë, etjerë, dhe i kemi këto, i kemi të listuara, po ideja është që kush i vë në zbatim. Ti sa po thej që ketë një të rutinë, jo, mirë, mirë, unë, ti ketë listuara. Okej, okay, jo, unë po flasë për ty. Nuk nga që nuk i ketë listuara, ti nuk e një ditë mirë, pra nuk e fillon ditën mirë. Po kush ta që s'kam ditë mirë? Dakor, pra për gjithmonë ke këto momente të vështira. Gjdo ditë, për gjdo njeri, kam përshtype që ka ullje ngritjet e veta, kush më shumë e kush më pak. Ke episode që janë acarueset, nevrikosura, që ti ke ndje parandijen së përgjithsis, duhet bësh këtë, nuk e ke bërë ndërkohë e tjere tjere, ndje shi friksuar, mund kesh për një mje një arsye, ke episode shumë të mira që ti ndje mirë me veten, ndje mirë për diçka që bëm, për diçka që thua, mardhene me tjere, të më thënë, është varet, janë shumë komponent që ta bëjnë ditën të mbarë ose jo të mbarë. Apo së është kështo? Pjesërisht. Se ti buzqesh dhe duke sikur po më i hedh poshtë gjitha këto që unë sapo thash. Jo, pjesërisht është ashtu. Pra të gjitha që këto që ti the varen nga rrethanat, nga kushtet, nga të tjerët. Ndërkohë që patjetër jetojmë në komunitet dhe të gjithë tjerët ndikojnë. Por këtë ndikimi nuk e pse e le të zgjasi në kohë. Pra jetë një ndikim që është 2 sekonda, 5 sekonda, 10 sekonda dhe kaq. Po kur ndikimi ta afekton për një kohë gjatë dhe pasojat si mund të jenë shumë afat gjatë, si mund ta bëj një ngjarje e ikse caktuar mund të ngre nervat për momentin, ama ka pasoja në ditët në vijim. Më thuaj çfarë ngjarje? Po tani më kërkon ngjarjen. Jo, e kupton ku është problemi. Neve e perceptojmë, ti po e percepton sikur ka një ngjarje që mund zgjasim për javë. Nuk ka. Ngjarja ndodh tani. Dhe nga ky moment që ndodh është e shkuar. Ti shkon tek banka, gjen super radhë, sot, nesër, okay, pas nesër, të rrje nerva, ti kënë afati, ti kënë orari punës, e gjitha këto, a nuk janë zinxhir pas taj reakcioni. Pa tjetër, maksimumi do keti kosto financiare, për nuk kam pse mërzitem unë, nuk kam pse mdjell, veten time, me helm. Okay. Pra, butalliku më i madh i shumicës e njerëzve, është që hedhin helm të kafja e tyre, dhe presin që të vdesi armiku. Ose ai dikush tjetër, ai që ka inatosur ty. No. Në radh parë ti hedh helm te koka jote, ke superkonsciencë jote, tani se më dole fiks në temë tek çështjet financiare. Si mund ta kem në Terezi ditën unë, kur unë duhet paguaj këtë, duhet paguaj atë, kam gjitha këto për të bërë, ndërkohë që paga ime mujore mund të mos më mbuloj këto gjëra, jam në stres, duhet menaxhuar, okay, duhet kontrolluar, ka njerëz që mbajnë familjen, janë stres, okay, përditshëm, por si mund të jem unë e qetë? Okej. Okay. Çfarë të ndihmon ty duke mos qenë qetë, duke qenë mërzitur? Do kesh më shumë lekë llogari. Do të rritet rroga. Do shkosh te shefi ti e mërzitur, thua, "O shef, unë nuk rritet me këtë rrogën." Dhe ai do të arrisë ty rrogën. Jo, ai do të thotë, "Ktheu mbrapa, po, t'japi shkel mbyllve, të nxjerrë për jashtë." Nuk ka një nuk ka çe do dikush di këtë mërzitur, stresuar, të nevrikosur, të acaruar. Asnjë as në punë nuk ka çe do. Por ama, nëse ti qetësohesh, ke për të bërë tre gjëra dhe nga këto tre fillon dhe vendos në veten time që unë do bëj 6 gjëra çdo ditë, do bëj gjëra ekstra nga ato që do shefi im. Dhe nëse shkon te shefi e buzqeshur, me energji pozitive dhe i thua, i dashur shef, po, unë jam filania, kam këto punë për të bërë, kam një javë, një muaj, dy muaj, që bëj edhe këto tjerat. Dhe mendoj që mund të bëj edhe më shumë se kaq, por mendoj që duhet shpërblehem më mirë.
Po, dhe shefi pastaj. Çfarë do të thotë shefi? Po ka shefa që mund të thonë. Zërset jetë i shefe, pra un po bëj dy fishin asaj që un duhet bëj për të marrë atë rrog. Çfarë do bësh ti? Po pse s'ka raste plot që thon ky paskaj nga mendja që punon kam tepër se sa paguhet. Le të thon. Si le të thon? Le të thon. Po ku është motivimi im pastaj? Në radhë parë duke bërë më shumë ti e duke mësuar, duke u bërë njëri më i mirë për veten tënde. E dyta, të hapen rrugët për të shkuar diku tjetër, nuk është vetëm një vend pune dhe kaq, është vdiqja. Pra ma kur të shkosh tek ai tjetri apo tek ajo tjetra, tek ajo puna tjetër, ai profesioni tjetër, ai biznesi tjetër, ti do thuash nga 3 gjëra që do të bëja kam bërë 6, kam bërë 7, kam bërë 10. Pra un e fillon këtë emision, nuk mund bëj, nuk është thjesht se bëj moderatore, mund bëj moderatore, mund bëj regjisor, mund bëj skenaristen, mund bëj gjithçka sepse i kam bër. Dhe të gjithë të thon, hajde të lutem. Të gjithë pa përjashtim në çdo biznes, në çdo punë ka nevojë për njerëz të mirë. Të gjithë. Nuk ka vend, nuk ka biznes, nuk ka kompani që nëse shkon njëri jaft i Zoti, ti thotë që s'kam vend pune. Dhe nëse nuk ka vend pune e gjen. Me këto që them e hipnotizove fare. Në sensin që je shumë je tamam motivues, domethënë siç je. Po nëse nuk është e vërtetë. Jo, është e vërtetë. Njeriu ku mendon, po them ndonjëherë që këto ndjesitë e çastit janë edhe të pakontrollueshme, janë instinktive, janë njeriu shpërthen, ka momente të caktuara që shpërthen dhe nuk e menaxhon dot. Momente pra, momente. Mbaroj momentin, nuk e pse e karikon me veten tënde. Çdo gjë që po, kjo bisedë që po ndodh tani. Nga momenti që u bë, vdiq është e shkuar. Pra nuk kam unë pse filloj të reflektoj, pse e thash atë fjalën, pse e thash atë shprehje, mos e kisha thënë, ta kisha trajtuar ndryshe. Iku, mbaroi, vdiq. Çfarë mund bëj për më vonë? Ajo që u tha, ajo që u bë, iku. Pra shumica prej ne, shumica e njerëzve, jetojnë në të shkuarën ose në të ardhmen. Ne harrojmë, ne harrojmë asnjë, ka shumë pak. Ne harrojmë që jeta ndodh tani. Jeta ndodh në këtë sekond. Pra jo çka ndodhur në të shkuarën iku, nuk është më. Pa tjetër, duhet ta kujtosh, të reflektosh, dhe të mos bësh një gabimin që ka bërë për para, por ama nuk ekziston më, mbaroj. E ardhmja, ku e dim ne që ndodhi nesër? Ku e dim ne që ndodhi? Po, ne mund përgatitem, jo se e ardhmja mund tjetë pasoje veprimeve tona dhe vendimeve, zgjedhjeve që mund bërë. Pa tjetër, po jo të jetosh në të ardhmen. Jo të presësh ti, shumica e njerëzve përpiqen punojnë fort, vuajnë e tjerë, pse të rriten fëmijët, të shkollojnë fëmijët, të edukojnë fëmijët, të jemi i lumtur nesër e tjerë. Jo, je tani i lumtur dhe mendo dhe për nesër patjetër, por ama je tani i lumtur sepse jeta ndodh në këtë moment, në këtë sekond. Duhet të ndërruar apo duhet punuar? Të dyja bashk, madje unë mendoj që duhet secili të ketë ëndra të mëdha. Të mëdha. Ëndra të paritshme. Po të paritshme pse? Nëse ke ëndra të vogla dhe i arrin, atëherë do ndihesh totalisht i okay, e bëra edhe, po tani. Nëse ke ëndra të mëdha, ëndra që mundi konsiderosh të paarritshme në një moment të caktuar, gjasat janë që bëhen të bëshme në një moment të dytë, e para, dhe dyta, edhe nëse nuk e arrin, të ndihesh mirë me veten tënde sepse ke shkuar, je nisur drejt asaj çka ti doje, me gjithë qenien tënde. Është një folës motivues që unë e dashuroj, Les Brown, dhe i thotë, nëse kur shënjestron, shënjestro hënën, se edhe nëse nuk e arrin, do përfundosh mes yjesh. Nëse shënjestron poshtë, gjasat janë që arrin dhe nuk ndihesh i plotësuar. Pra tre gjëra, gjithë të gjërat e tjera për mendimin tim janë kot. Tre gjëra janë gjëra që njerëzit duan, por shumica nuk e kuptojnë që duan vetëm të treja. E para është lumturia, e dyta është shëndeti dhe e treta është përmbushja. Të ndihesh i përmbushur. Parat, makinat, karriera. Nuk janë mjete për të arritur qëllimin këto pastaj? Dakord, po këto të treja dua, mama. I përmbushur mund të ndihesh edhe pa para. Nëse ti ndihesh mirë me atë çka bën, duke shtuar vlerë këtë tjerët, te ekonomia, ke treu, ke industria, ke klientët tu, ke puna jote, duke u ndjerë ti mirë, ndihesh i përmbushur. Nëse ndihesh i përmbushur është një profesor, është një mësues, është një pastrues. I përmbushur është një kameraman, i përmbushur është një moderator. Po është gjithmonë, po them, ky perceptimi që një njeri i përmbushur, i plotësuar, është një njeri që ka lek, ka punë të mirë, edhe nga jashtë duke që është me një familje perfekte. Statistikisht, 1/3 e CEO-ve janë me 1/3, pra 1 në 3,
janë me antidepresant. Mm-hmm. Pra, a mund të quhet sipas këtij perceptimi që ti sapo the, atëherë CEO-t janë të përmbushur, e vën rrogun sa duan vetë, janë shefa, kanë makina, kanë roje, kanë bodyguard, kanë gjithçka financiare. Dhe mund të kenë, mund të shkojnë pushime ku duan, bëjnë çfarë të duan, por janë me antidepresant. Pse? Sepse gjithmonë jetojnë në të ardhmen. Gjithmonë thonë, unë duat të kemë shumë, t'ja kaloj ati, bëjmë më i mirë për këtë. Dhe nëse krahasohesh me dikë tjetër, e pa diskutuar që nuk e për të fituar kurrë. Tia, je i përmbushur? Yes, jam. Je. Prej sa kohësh? Vitesh, do të thëja unë të paktën 7-8 vjetë, ndjemi përmbushme vetën time, sepse... Njëri ju duhet arrinë një pikë që të përmbushet, apo duhet të tjetë gjithë kohës? Jo, duhet të besoj me vetën e vetë që unë përbëjmë më të mirë në mundshme të gjdo ditë. Pra, është një autor... Eglent, a qanti? Unë qaj shumë. Qanë? Unë qaj me colin akoma, kër e shofë të kë... Me filmin, debatiku? Po, debatiku. Aha. Dhe më thënë, bësh emotiv në shumë raste, qoftë edhe duke lexuar një libër, duke parë një film, një ngjarje caktuar. Sot në mëngjes java. Sot pse? Po sepse fillova një libër të Paul Kalanithi, kur fryma bëhet ajër. Dhe ai tregon historinë e vet, është mjek neurokirurg, dhe tregon historinë e vet të jetës së vet, se si ai po luftonte për të bëthëm pëmsoj, për edukoj, për trajnoj, për që nërë kërruk për personet që ishin kryesisht me smundje tumorale. Mm-hmm. Edhe ky vetë së mërët me tumor në mushkëri. Dhe të regon gjitha peripecit që e ka kaluar, si përjetoj me nusën e vetë. Në do t'i përfundove librin dhe, apo i akoma në... Jo, e mbarova. E mbarova. Dhe fillova për dje, e mbarova sot në gjesë. Mirë, përvesi me libra dhe filmat, me qëfar që anë tjetër? Besoj që mund të qaj edhe nga marrëdhënie njerëzore, kur shoh që dikush është nuk... Po shiko, të qash, unë mendoj që është një super emocion. Mm-hmm. Të qash dhe të qeshësh janë dy emocione fantastike që njeriu duhet të... Sepse ne, të paktën, të qash për burrat në Shqipëri, do thonë që ka burri dobët. Po, kështu më thonë mua... Nuk e mbaka veten, sa fillon e qanë. Mua këtë më thonë për alkoholin, ti spi alkohol, a, i e burë koti. Ti spi duhan, pi duhan burri. Nuk duat pi as alkohol dhe as duhan. Pse? Nuk has mish. I ke provuar? Jo, nuk, alkohol pi në një gotë verë, po nuk pi kështu nga këto të rëndat. Duhanin e kam provuar kur kam qenë 14 vjeç, 15 vjeç. Nuk dua ta pi, nuk më bën mirë. Pra, ky trupi im është tempulli im. Nëse unë nuk kujdesem për të, duke filluar nga mendja deri ke mushkërit, ke stomaku, ke ajo çka unë ha, ke ajo çka unë pi. Pra nuk pi, pije me gaz prej diun 15-20 vitesh? Fare. Energjike duhet të kenë paktën 12 vjet që nuk i përdor? Nuk i fut fare në gojë. Fare. Pse? Se e di që janë helm. Do më thënë, e gjitha kjo për një mendje të shëndosh nisë edhe nga regjimi ushqimor, që ka produkte që ti konsumon, ka që jo... Jo, nisë nga mendja. Po, mendja është ajo pastaj që jep direktivat? Mendja, jo truri, mendja. Do të ndajmë truri me mendja. Mm-hmm. Truri është i predispozuar, i pregatitur për të na bërë që të mbijetojmë. Dhe mundësisht truri do donte që unë të shtrihesha këtu në divan dhe të rija, që gjithë ditën, të haja pizza, ku di unë të pija nga këto gjyrat që të knaqin, të haja torta. Ato do truri. Truri do që ti të jesh rehat. Mm-hmm. Dhe nuk i plas trurit nëse ti bësh 150 kile, se thot unë po kujdesem për që ti të mbijetosh. Këto do truri. Mendja është ajo që të bën ty të nxjerrësh më të mirë nga vetja jote. Pra ta mbi vendosësh dëshirat e trurit dhe të bësh ato gjëra që ty të bëjnë të ndjehesh mirë me veten. Dhe nëse unë kujdesem pra nga mendja, duhet fillosh të mendosh të kujdesesh për veten tënde. Mm-hmm. Nga ana personale, nga ana profesionale, nga ana e përkujdeses fizike, për ushtrimet dhe ushqimin që ti ha, dhe nga ana mendore dhe shpirtërore. Mm-hmm. Nëse nuk kujdesesh për këto gjëra, është e pa diskutueshme që ti e duke dëmtuar veten tënde. Dhe unë mendoj, problemi më i madh i shumicës njerëzve është që harrojnë të kujdesen që trupi i tyre është tempulli i tyre dhe të shkruajnë disa gjëra. Çfarë dua unë të bëj
me veten time. Mirë, ti tani, do të thënë, duke qenë se më ke mua për ball, dhe si më thënë, jam unë pacienti, nuk po them pacienti, kavja, dhe publiku që po na dëgjon. Po funksionojnë edhe videot e Facebookut apo Instagramit live, ku ti mund të japësh edhe shumë mesazhe motivuese, ka njerëz plot që të ndjekin, që duan të dëgjojnë diçka, edhe reflektojnë pastaj për jetën e tyre të përditshme. Shikoj, një nga kënaqësitë më të mëdha që unë kam ndjej nga këto video që i kam filluar këtu e para 4 vitesh, 5 vitesh, ti bëj kot makinën time, për qefin time, gjëre që unë mendoj dhe besoj që duhet transmitoj, në ratë të parë nuk e u them atyri, a them vetes time. E përsëris, a them vetes time. Pse? Subkonshenca ime ka nevojë të dëgjoj ato gjëra që unë mendoj. Pra jo thjesht ta mendoj, duhet ta them, duhet ta shkruaj mundësisht. Ti dhe e beson atë që thua. Po po, atë gjë që unë mendoj, besoj dhe them. Pra duhet ta dëgjoj subkonsciencën ime. Se është një lloj urdhri që unë i them subkonsciencës time dhe ajo thot, për çdo gjë që ti thua, për çdo gjë që ne themi, subkonsciencia jon ka vetëm një përgjigje dhe përgjigjja është po. Pra nëse ne i themi, ti nuk do ta dalësh sot, ajo thot po, nuk do ta dalësh. Do të jep një gjë që ne i themi, ajo të thot po. Po. Pra nëse ti thua që unë jam i pa aftë, thot po, jeti i pa aftë. I ke dëgjuar njerëzit që janë të shëndosh, të cilët sa herë që komunikon me ta, thot unë kam kockën e madhe. Kam kockën e rëndë. Kam kockën e rëndë. Okej, ke parë një skelet me kockë të rëndë të madhe? Pra, ndërkohë gjatë gjithë shkollimit që ke bërë, ku kemi lexuar, skeleti është skelet, është një lloj. Po, është thjesht justifikim. Është thjesht justifikim. Bindur veten, gjëra. Një person që pi duhan, thot unë kam pirë duhan gjithë jetën time. Nuk e lë dot. Po që rëndësi ka se që ke bërë të gjithë jetën tënde? Pa jo është e shkuar, a i ku? Mendon që do t'a lësh? Po. Beson që do t'a lësh? Jo. Nuk ke për t'a lënë. Është ka që thjesht. Pra shumë e thjesht. Që do të bërë, do të besuar fillimisht. Po. Dhe nëse nuk e beson, nuk e për t'a bërë. Dhe në basi e beson të marrësh veprime. Një nga gjëra që bën njerëzit për vitin e ri, zakonisht shkruajnë objektiva, qëllime. Nëse i pyet në datën 15 janar, 16 janar, 20 janar njerëzit, ore, objektivet e tuaj ke lexuar ndonjëherë? Jo, i kam shkruar. Ore, i ke lexuar pasi i ke shkruar? Jo, po atje i kam, unë i kam sirtar ose i kam mbi tavolinë ose i kam ku diun, diku të fshehur, i kam ke xhepi, i kam ke portofoli. Ore, i ke lexuar? Sepse nëse nuk i lexon, ti subkonsciencia jote nuk i di çfarë ti do, mundësisht i lexosh mëngjes dark, mëngjes dark, mëngjes dark. Një trajnim që unë bëra para 3 javësh dhe arritëm në një përfundim 6 ditor, pra 15 orë trajnim ditë. 15. Po. Dhe përfundon në një tabel ku është misioni yt, vizioni, qëllimet, objektivat, vlerat të drejt cilave do të shkosh, vlerat cilat do të largosh nga vetja jote. Çfarë ti do nga marrëdhëniet tua personale, çfarë do nga cilat janë fjalët që i thua vetes tënde, dhe unë i the vetes tënde, katër fjalët që unë i them vetes time është, unë jam super i shëndetshëm, unë jam njësh, unë jam smart, jam i zgjuar. Pra nëse ja thua këto vetes tënde, vetë jote fillon të beson. Pra e kemi të gjithë mesajin e përcjell nga Eglenti që frymëzojeni dhe besoni tek ajo që ka thoni për veten tuaj dhe le të shpresojmë që fjalë më të mira që ju të nxjerrni nga vetja për veten tuaj këtë vit jenë sa më tepër pozitive dhe të mira. Eglenti, do të falenderoj shumë unë dhe gjithë ata që na ndoqën në këtë moment dhe do të kemi sërish në studio, pse jo. Faleminderit.